Një feste mrekullueshme vjen në trinj për të gjithë voglushët dhe prindrit e tyre. Të mblidhemi të gjithë bashkë për të vazhduar një nga traditat më të bukura. Të shtunën, më 3 qershor, ambientet e zyrave tona shndrohen në parkun më të madh dhe më të zëshëm të argëtimit në kryeqytet. Mes ngjyrave, ritmit e buzëqeshjeve, teksa fillimvera kumbon harmonike me harene e voglushëve. Ajo ditë do të jetë fest dhe gëzim. Me trenin shumë ngjyrësh, karuselin e madh, bouncing games, makinat go-kart, paintball e plot lojrat tjera. Fëmijët do të provojnë gardhe emocione, do të vënë në provë talentin, shpejtësinë dhe përqendrimin. Nga këmbë i përrallave, tek ai i pikturës apo i gatimit, të vegjlit do të kërcejnë, këndojnë, vizatojnë e ngjyrosin. Do të përgatisin në mbëlsira të shishme apo fruta shumë ngjyrshe, do të duartrokasin shfaqjen e cirkut, do të dëgjojnë e tregojnë përralla me ëndje. Pse jo, edhe një xhiro me mikun e tyre simpatik, Ponin. Bashkë me ta personazhet më të dashura përmes ekranit gjigant të Kinema String, por edhe maskotat e mëdha që do të mund t'i takojnë, përqafojnë dhe të bëjnë me ta foto, për t'i ruajtur si kujtime të një dite të paharrueshme. Një festë që nxit shpirtin e garës, zbavitjen, lojën, kreativitetin, gëzimin e të qenit bashkë. Tek ata që Tringi ka pasur gjithmonë në fokusin kryesor të misionit vet, te fëmijët. Aktivitetet janë të panumurta dhe emocionet aq të mëdha sa nuk përshkruan dot me fjalë. Më 3 qershor, në orën 10, Tringi ju pret në zyrat qendrore për një fest ku argëtimi do të jetë pa kufi.